Gjatë një takimi me mësuesit në qarkun e Elbasanit, kryeministri Edi Rama ka njoftuar se do të hapet shkolla e drejtorëve. Ky institucion sipas tij do të trajnojë në mënyrë të vazhdueshme drejtorët e shkollave. Kryeministri tha se nën qeverisin e tij janë shkarkuar rreth 300 drejtor shkollash për shkak të paaftësisë profesionale. Drejtorët e shkollave do të kenë një shkollë tyre. Nuk mundet do të vazhdojmë të synojmë më shumë nëse kemi këtë nivel drejtimi të shkollave. Me gjithë respektin për drejtues të shkolla, kemi hequr 300 drejtor shkollash, jo për politik. Dhe nuk i kemi zëvendësuar me politik. I kemi zëvendësuar duke u kërkuar të bëhen drejtor 300 mësuesit më të mirë. Në Elbasan, kryeministri Rama u prit në protesta nga mbështetës të Partisë Demokratike. Gjatë tubimit, qytetarët u përplasën me efektivët dhe policistë të cilët krijuan një kordon sigurie për të mos lejuar kalimin e protestuesve, të cilët nga ana tjetër tentuan të futeshin në ambientin ku mbahej takimi i kreut të qeverisë me arsimtarët.